ta, dasha mirës të muzikës popullore shqiptare, ose afirë të ndëruar, mirë se erdhët këtu në Qendrën Kulturore të Kosovës në Suedi, në aktivitetin e radhës, promovimin e albumit muzikor, Prizrenin e këngë pëzgjerot e këngëtarit e mirë fillt shqiptar, zotit Sedat Kuqi. Qendra Kulturore e Kosovës e konsideron të rëndësishëm promovimin e këtij albumi muzikor. Qendra para së gjithash adreson lart praninë e këngëtarëve mirë fillt shqiptar në mesin e mërgatës sonë. Shqiptarët në mërgati, dashur Kuqi, ka nevojë për ju, për zërin e këngën e bukur shqipe, për fjalët e gjuhës antare që këtu në pazarët të mëdha të Evropës nuk mund ta blejmë me para. Prandaj në emër të Qendrës Kulturore të Kosovës në Suedi, drejtohet Naim Sadiku, unë moderatori që im kryezi ju, ju uroj mirë se ardhje dhe shpresoj të keni sukses me albumin e juaj dhe të kënaqni mergimtarët tanë me zërin tënë të bukur. Ndërkaq, ju bëjmë dije se ky aktivitet kulturor i qendrës nderon emrin e Gjergj Kastrioti të Skënderbeut, me që qendra jonë kulturore ka të shpallur vitin 2018, vit e kryeheroi tonë kombëtar. Këngëtarin Sedat Kuqi e njohim dhe do të gjithë. Për nevojën e mëdrimit tim, do me lejoni që në formën një kronologji të shkurtër të jap disa nga segmentet e jetës dhe punës së tij krijuese. Të dashur bashkëdhëtar, kam nderin që sot para jush prezantoj këngëtarin tonë të nderuar nga Kosova, profesorin Sedat Kuqi, i cili sot vjen për herë të parë në mesin tonë me kontributin në fushën e artit muzikor me audio-video albumin Prizrenin e këngëve të pëzgjedhura. Ky album u promovua para 3 javësh në Zart Kroacisë, tek arbresht e lashtë të fortë, dhe ja sot bëjmë promovimin edhe këtu, në Qendrën Kulturore të Kosovës në Malë. Të dashur pjesëmarrës, profesor Kuqi u lind në një familje me traditë gjatë muzikore. Gjyshi i tij, Ferhat Kuqi, ishte një rapsod i njohur i këngës lirike dhe epike shqiptare. Pra, këndimin e trashëgoi nga gjyshi. Qysh në moshën 15 vjeçare filloi aktivitetin e tij muzikor në Shoqërinë Kulturore Artistike Agimi Prizren, e cila këtë vit shënoi 74 vjetorin e formimit. Pastaj e vazhdoi gjatë studimit në Prishtinë, në Shoqërinë Kulturore Bajram Curri, dhe në Shoqërinë Kulturore Akademike të Studentëve të Universitetit të Prishtinës Rami Sadiku. Brenda një karriere të gjatë muzikore, profesor Kuqi ka marrë pjesë në shumë koncerte, festivale, gjërime televizive, jo vetëm në Kosovë e Shqipëri, por edhe jashtë, si në Gjermani, i Turqi, Itali, Kroaci, Macedoni e vende tjera. Paraqitjet e Sedat Kuqit para publikut janë pritur gjithmonë me dorë trokitje, janë dresuar me diploma mirë njohë dhe shumëta. Audio video albumi Prizrenin e këngëve të pëzgjedhura që po e promovojmë sot. Profesorja ka kushtuar shtetit e tij ku pat filluar dikur Prizrenin. Në Prizren, në atë vend bukur, janë gjiruar të gjitha videoklipet e këtij albumi që po promovojmë. Propozoj që tash të shohim promovimin. Në fillim do më lejoni që të paraqes para jush titujt e këngëve që përmban këtë album. Këngët janë Maran Gjyli, Pranë Shtëpi Sate, Në Moshën e Dashurisë, Kur Ti Shoh Dy Sytë e Shkruar, Eja, Eja, Bardha Verë, E Kujtoj Atë Takim, Lulet Bukura Qelë Pranë Verë, Në Atë Fushët Me Danit, O, sa bukur tash ke qenë, o bylbyl më rekëntar dhe që me ke dalë në pëngjere. Ta shojmë albumin. Thank you.
Oh,
Să-și mai lungurii, povește-ne mine mai.
Thank you.
Ey ya ey ya muzika iradi
Thank you.
Bashkimi Ashaj se të thot mendimin e ti lidhur me albumin. Ndërkohë, për ju që se dini, dua të them dy fjalë për profesor Sedat Kuqi. Sedat Kuqi është doktor i albanologjisë, profesor i rregullt i departamentit të gjuhës dhe drejtësisë shqipe, dikur profesor i gjeneratës sipe. Kam kënaqësinë t'i takoj. Ligjëron në fakultet gjuhësi të përgjithshme, hyrë në studime albanistike, gjuhësi ballkanike, etnolingvistik, gjuhë gjallë ballkanike. Faleminderit. Mosafirë të nderuar, pra në emrin tim si përgjesi kulturës pra në kuadrë të qendrës kulturore të Kosovës dhe në emrin të drejtorit të qendrës kulturore Zotit Nemi Satiku, i cilin në pamënsi të marrë pjesë në këtë manifestim, ju urojë mirë se ardhët e gjithëve, po sa qërë mosafirëve nga Dani Monika, në kryje me konsulin Artonin, gjithashtu për një mirë se ardhët e posasmi pra i urojë edhe profesorit Kuqi, gjithashtu dhe gjithë mësafirëve tjerë në mbarësve dhja të një maka. Qendra kulturore në kuadrë të vërëntarisë se vetë ka për bazë rujtën dhe kultivimin e vlerëve të mnifilta të kulturës sonë së paso shqiptare. Kësa i radhe patë nderin që të jemi një kocirë të promovimit të vërëntarisë kulturore të profesor Kuqit. Gjithashtu profesor Kuqi pas një kontributit të palëshmë si pedagog dhe drejtus institucionit të lartë arsimore, gjenë ko që të kthej dhe të meret me veprimtarim kulturore me të cilin është marrë që nga familia e hershme. Tradita familjare vrejet gjatë gjithë kohës që është marrë me muzikë. Po ashtu edhe këtu në këtë video album, të cilin e patëm rastin tash të shohim, profesor Kuqi në këtë album ka arritur të mbledh edhe të gërshitoj të gjithë disa nga pelat e muzikës tonë të letë qytetare dhe të këngës popullore, me një mbështri shumë të veçantë. Njërësi të veçantë albumi ka për gjeneratët e reja që merën dhe mendojnë të merën me këtë zhanër të muzikës, si dhe për studiusit të huaj të muzikologjisë. Këtu në këtë album, profesor Kuqi jep shembull shumë të mirë se si duhet të përzgjedhen, si duhet të orkestrohet dhe si duhet të interpretohet në përgjithësi me shembuj konkret këngë të ndryshme që nga vitet 80-ta deri më tash. Përpos interpretimit të mirë dhe vokalit të pastër të këtyre këngëve, profesor Kuqi ka realizuar të gjitha videot në qytetin e tash edhe kryeqytetin kulturor Prizrenin, ku ka vepruar në kohët e të shoqërisë kulturore artistike Agimi, e cila edhe tash e kësaj dite është aktive. Profesor Sedat Kuqi ka arritur që përmes këngës të bëj promovimin e qytetit të bukur të Prizrenit, vendeve me rëndësi kulturore e historike. Vetë përzgjedhja e qytetit dhe vendeve me rëndësi historike dhe kulturore përmes këtij albumi, përmes këngës, këtij albumit jep një vend të rëndësishëm në shqiptarët e ruajtjes së traditës kulturore. Një sugjerim im, profesor, pas gjithë këtyre viteve në mërgjim, do të ishte që vetë profesorët e vazhdojnë me punën e mbarë që ka filluar, se këngë dhe pelat e po këtij zhanri kemi shumë në muzikën tuaj popullore. Po ashtu do të ishte mirë që përpos audio dhe video incizimeve, këngët të jenë të shkruara edhe me nota, që të bëhej më lehtë përdorja tek gjeneratat e reja, po ashtu edhe të studiuesve dhe interpretuesve të huaj. Ka mundësi, e di që profesori e ka këtë mundësi, duke mbështetur tek djemtë e tij, sidomos tek Visari, i cili është një multimuzikant profesionalist i shkëlqyer. Ju faleminderit. Falenderoj profesor Jashajn për fjalët që tha, ndërkaq tash kam kënaqësi të ftoj vetë autorin Sedat Kuqi të marr fjalë. Ta promovoj atë punën time
një pjesë të punës sime përmes audio video albumit dhe natyrisht para se të flas diçka për albumin edhe unë, unë së pari do t'i falenderoj të gjithë ata të cilët kanë mundësuar ardhjen time këtu dhe realizimin e këtij takimi me ju. Unë e di se çdo takim në jashtë trojeve shqiptare, jashtë troja etnike shqiptare, ka një peshë të madhe, sidomos me njerëzit të cilët e kalojnë një pjesë të jetës jashtë vendimjes, aqë kështu, dhe një nga arsyet pse kam vendosur dhe kam pranuar që të vi këtu, është edhe kjo, sepse një copa dhe ju sola këtu, dhe një copë tinglim, shqipe, besoj se kam arritur që t'ja usjedhë këtu. Dhe naturisht, përndaj ju falenderoj shumë që keni ardhë, keni gjithë kohë të lirë në këte ditë weekendi, pra fundjave, naturisht e se cili ka planet e veta, familjare, por ju keni lënë diska anësh që të vini sot këtu dhe ta madhështoni këte takim timin me juve se bashku. Naturisht kërkoj falje dhe duha dhe njëherë të falenderoj po dhe me ata të cilët kanë qenë iniciatorët, pra Zotin Bedriun, Bedri Bytyshin, të cilin dikur e kam pas në Zanës, në gjimnazin e Prizrenit, pas të e Zotin Ibrahimi, Zotin Bashkimi, dhe të gjithë ata të cilët në një fardore kanë mundësuar ardhjen time këtu. Natyrisht, unë kam derin e veçant që të përshëndes këtu, në këtë rast, edhe konsullin e Republikës e Kosovës, Zotin Arton Krasnicin, i cili është këtu se prezent, që në madhështuar këtë ardhje, natyrisht se Kosova ka bërë hapin e parë, në thotë hapjen e konsulatës, e ishala shumë shpejt dhe të hapet edhe ambasada këtu, në Danimarkë, po edhe në Suedi. Pra të gjithve pa përjashtim për e përshëndes, dhe gëzohëm që këtu unjoha me Pasen Req, babajnë e bashkimit, një rapsot i njohur i folklorit tonë dhe një njeri i cili e ka mbajtur shpirtin, në të të shpirtin komptar me punën e ti, aktivitetin e ti në mësim dheni këtu në Suedi. Po të gjithë ju jeni ata të cilët vërtet përmes kulturës, përmes aktivitetin e tuja e bani gjallë shpirtin shqiptar me këto troje të cilat në të të kanë kontribuar edhe kontribuojnë natyrisht që edhe Kosova dhe Shqipëria dhe tërëve shqiptare të esin për para. Unë zditje të shka të ju them, por video, albumi, pra, ju e patë se të gjitha jenë bërë, gjirimet jenë bërë në Prizren. Dhe e kam emërtuar Prizrenin e këngë të bukura. Pse Prizrenin e këngë të bukura? Sepse të gjithë ne e kemi simbol Prizrenin. Në Kosovë, po edhe në tërëve shqiptare. Natyrisht që edhe qeveria jonë e shpalli kryë qytet historik, që kulturor për Prizrenin, sepse i ka gjitha para kushtet. Dhe unë ja kam kushtuar Prizrenit të gjitha këto këngë nga më shumë se 50 që kam të incizuara, dhe kam përzjedur 17, ju sot i pa 2-13, se më bërë një përzjedje, përshkak se dëshiroja që të arruja dhe mendje, më sta të projmë me gjithë, por albumin, të tjetë në duar tuaj edhe natyrisht ju do të shihni të gjitha. Pra, për albumin diska, konkretisht incizimi tonik, pra audio, është bërë nga vitit 88 e deri vitin 2016. Dhe do të ka këngë të cilat janë incizuar audio në vitin 88 në Radio Prishtinë, Radio Prishtina atëhershme, me një mikrofon, gjithë orkestrina aty, dhe të 7-8 instrumente të ndryshme, natyrisht jo elektrike, por instrument akustike, është bërë incizimi, pastaj natyrisht që vokali është incizuar në studio dhe është kombinuar, dhe kjo është ajo dhe të fillimi i incizimeve të mija, e kom fjale, kom pasë dhe incizimi më përpare natyrisht, por këto janë ato me orkestrin e me instrumente akustike. Dhe dherit të këto të fundit të vitit 2015-16 edhe 17, pra të periullat të ndryshme, nuk kam dërhyrë fare në akustikën, sepse dëshira ime ka sen të shohë se qysh kam kënduar dikur, e qysh këndoj tash.
e bacarez në pyti, a mundesh edhe njëherë këtë lartësi të arrish, unë besoj të diku po. Nuk jam i sigur, por besoj po. Për shkak se janë të, në tonalitetet të ndryshme, në kushtet të ndryshme, incizimet, dhe ato për spore kanë vlerë për mua. Por edhe për auditorin, edhe për atë që e dëgjon, edhe vendosa që këto edhe ti filmoj. Ti filmoj, sepse të gjitha i bërën e Prizren, përshkak se Prizreni është vendi ku unë kam filluar karrierën time, atë shkollimin tim, jam rritë aty, jam formuar, edhe si muzicient, atë si njeri, si amator. Amator, por me gjitha të një përkushtim, me përkushtim profesional kom pas tek amatorizmi, sepse kom pas pun me njerës të cilët kanë ditë shumë se unë, dhe kom mësuar për tyre. Prej, njeri kur ka, prej kujtë mëson, a është në përparësi. Prandaj, unë edhe një herë pëthën, i falenderoj për ardhjën tuaj, dhe që t'ju bindë që të gjitha këto ishën vërteta, do të thotë unë isha aja i vërteti, unë do të mundohëm pastaj me orkestrinë këtu, t'ju organizoj pak që mirë të gjallë, para ta krijojmë një ambient pak më të afërt, dhe që në një formë tjetër, që t'ju ofrojmë një kënaqësi tjetër. Faleminderit shumë edhe një herë. Profesor, vetëm pak i lutem. Faleminderit. Këtu me mua janë sot dy president të dhogjen. I vogël është zoti Wilson dhe i dytë është zoti Clinton. Të dytë kanë dëshiruar që juve t'ju dhuroj 1% lule për kënaqësi që na sodhe këtu në Suedi. Ky është Wilsoni dhe Clintoni i vogël është. Profesor, përri me dhe një herë, faleminderit. Befasi e kansme për mua, sepse vërtet një dhurojmë lullet. Kjo ardhëri e Kosovës, e Shqiptarisë. Kudo që tjetë, Shqiptaria e vërtet i azborët këtyre Shqiptarisë. Pra Shqiptarët i azborët këtyre Shqiptarët. Dhe pra botës ma prezentojnë si popull i civilizuar, si popull i cili vërtet i mungojnë dokumentet e shkruara. Para shekullit 15. Por, jemi ata që jemi edhe do t'jemi edhe t'armën do t'të fort, sepse jemi një shtyllë, jo vetëm e Balkanit, por edhe e Evropës. Faleminderit shumë. Shakinja të ka përqetë krapot e përgëzojmë se qërishë profesorin, këngëtajnë tënë të dashër, do t'inë se da kruqi. Ndërkohë, unë si moderatori këtyre programe kulturore këtu në qendrën kulturore, e kam ndjerë veten si domos, mirë kur kam pasur përpara rapsodin tonë të njohur zotin Larry Smiley, i cili është këtu afër dikun, duke u bërë gati. Në fazën e këtij promovimi, unë do lutem këngëtarin ton pjesëmarrësin në festivaleve të mirë njohura të Gjirokastrës, rapsodin shqiptare që jeton dhe punon në Danimark, që të na kënaqë me një këngë. E shqipen dale anë fluturim, për mbisu pëtë skender beut, për shenden si në kryetrimin, mirë men qes, mirë men qes, o mi thonat dhe. Shqiptari o Skander be, ti hero mom i kombitim, shdo kalaje o ti oj dhe, emnin tan, emnin tan o me dhe naftin. Thank you.
bri i shqiptarve, të përunen edhe manet, Skënder beune gjute falen, mate shekuj, mate shekuj o mi vjeqare. Që mbrojte qytetrimin dhe Europen anërën ton Ti fatosi Jezus Krishti Gjergjon Pali Gjergjon Pali o ty te thone si zemrës zotin Enver Ismaili. Dikush për josh që ose të shëtë marrë fjallet përshëndes, përshëndes profesorit, të dy fjallë për albumë është i mirësa. Po, që e kemë zotin Bityqi. Urdra. Përshëndes të gjithëve, gjithë pjesëmarrës të këti takimi kulturor. Dhe në rëndë parë, falenderoj profesorin tem, me qenë se kam pas patin të jenë në zanë si tina, ashtu si që e cegu pak më parë. Kjo ka të... Kjo është të vërtetë, se o fëmite mi më kanë tamë këtë. Fjallë është për vitin 1977, vit i shkullor, e kam pas kujdestar dhe profesor timi. E falenderoj për zemërsisht për këtë ardhje, në këtë rrugë të largtë nga Kosova që të na... që të në vizitoni e këtu, por në këtë rast të ta promovoj edhe albumin e ti, që me kangët qytetare nga qyteti i Prizrenit. Prandaj, ju rasisht, ashtu si e ta profesori pak më parë, Prizreni edhe ashtë shpallur si qyteti, kryeqendra, po kryeqyteti kulturor i Kosovës. Dhe sot ne patëm rastin këtu të shofim përmes video incizimeve të albumit të profesorit Sedat Kuqi edhe pamjen nga Prizrenin, nga qyteti i cili është qytet i gjithë shqiptarve. Dhe falenderoj po ashtu gjithë shokët tjerë, Bashkim Jasharin, me gjithë babajnë e ti, të njohërin në Basën Rejsh, pastaj Sherif Hasanin, Bashkim Hotin, Qerim Kryzion, dhe shumë shok tjerë që qëtë po ashtu rapsodin e njohër që ka gjithë kosët në bashkan gjitët në këtë manifestim kulturor të madhin Enver Ismaili. Ju falenderoj shumë për këtë parashitje, shumë po im, o miko im, Enver Ismaili.
Spoj Marku më tepër, ju përgëzoj, ju falenderoj edhe një herë dhe programi. Të dashur bashkëdhëtar, jemi këtu në fund të programit. Do i drejtojmë profesorit. Në emër të Qendrës Kulturore të Kosovës në Suedi e bordit të saj, ju falenderoj dhe ju uroj nga zemra. Ju këndoftë zemra shpirti për asat jeni. Të gjithë të interesurit mund të blejnë albumin dhe ka çfarë do të shkojnë për bamirësi. Ju ftoj pas programit në një koktej. Pjesëmarrës të nderuar, ju falenderoj për pjesëmarrjen dhe miropafshim në programet tona kulturore të radhës. Përjetimi është tjetër kur je i gjallë para publikut. A ishte përjetim tjetër, natyrisht. Duke se se jemi të salë, edhe me gjithë dëshirë do t'ju këndoj dy këngë të cilat lidhen njëra me tjetërën. Tuman Kuqe, Vigel Hall, pra këngë qame dhe një kush me i fari bani mërëdjarë më lëveritin. Që që të dyja të lidhen me njëra tjetërën, sepse historinë prafërsisht Qeveria dhe Kosova kanë të njëjtë. Falënderoj shumë. Oh.
kong, i lukëm vesh, pra dhe s'kine arë, edhe një herë, orkestrinës e kryet me bashkimin, e përgjëzaj edhe një herë, e falenderoj për përcjellin që më bën, dhe që më kryon një kënaqësi të veçantë. Falenderoj shumë të gjithëve, edhe një përshëndes, dhe inshallah të takohemi me gjithë më përgjëzime. Falenderoj, falenderoj shumë për arë. Profesor Sedat Kuqi, mirë se erdhët në Suedi, në qytetin e Malmës. Faleminderit, mirë se gjeta. Unë kam marrë një arsye që t'ju vizitoj, po të njëjtën kohë nuk kam marrë vetëm si turist, por kam marrë edhe me kontributin tim në kulturë, konkretisht në ekonomin popullore të vjetër, në ekonomin popullore qytetare. Pra, kam marrë të promoj albumin tim, Rizeni e Lukë për Gjeta. Dhe sot u organizua këtu në qendrën kulturore, dhe personës, pra në mame, këj promovim, dhe unë jam shumë i pasur në organizimin që është bërë nga anë e qenës kulturore të personës në mame. Profesor, ishin këngë të vjetra, qytetare, pra që nga ne ishim edhe nostalgjik. Si ju erdhi ideja, ta bëni këtë përmbledhje të këngëve të bukura? Unë këtë ide e kom pas ka herë. Por duke qenë profesor në universitet dhe duke qenë edhe në funksione në universitet, kam qenë disar prodekan, kam qenë dekan gjithashtu i fakultetit dhe nuk kam pas fort kohë t'i përkushtohëm në të të kësaj punë. Dhe para dy vite shugirova në këto funksione dhe vendosa që ta bëj një përgjegje këndësh nga gjitha incizimet e mija që kam shumë në incizime në studio të ndryshme duke filluar nga radio televizion i Prishtinës atërë, të thëmë, edhe deri tek studiot private të ndryshme, edhe kështu që e realizova këte, të thëmë, me iniciativën time personale, sepse vullneti është aji cili e shtim njerën që të realizoj idejt dhe dëshirat e ti, dhe e realizova me këngë, atë cilat unë i kam kënduar ndër vite, dhe jo vetëm unë, por dhe kolegte mi, këntarte mi nga Prizreni, nga Ndjakov, nga Prishtina, gjitha të vërë shqiptare, dhe këto e në këmë të vjetra qytetare dhe në këmë populore qytetare, cilat e kanë vlerën e tyre të pashuar, sepse atë e në të përjetëshme. Profesor, diri tani kanë orë vetëm këngëtar hip-hop, këngëtar të rinj, më në fund, diaspora kishte nevojë për një zhanë të tilë muzikor. Dhe unë është përse me dërket që shumë nga ju dhe i përcije dhe në edhe në diaspor. A kishtë e t'ju ndojnë porosin për ata që janë në këtë zhanër me ju? Që ta mos harojmë tradite, mos harojmë këngët e vjetra, që nga tregojnë një qëka, që nga tregojnë një histori? Natyrisht që kënga vjetër është bazament i kombit, sepse kënga është një dëshmi e kombit tonë. E gjdo kombi tjetër, vlerat e vërteta janë ato të cilat e nuk shuhën, dhe të gjithë ne duhet mundohemi që t'i ruajmë ato. Dhe jo vetëm t'i ruajmë, por edhe t'i incizojmë, t'i regjistrojmë, dhe në fund edhe t'i promovojmë, sepse në shafirë të qendrave të ndryshme kulturore të Kosovës, në diaspore, janë edhe rinia, natyrisht, se cili ka vlerën e vetë, t'i atyre, por edhe këto këmë të reja të cilat edhe komponohen, por edhe që interpretohen nga këmëtë të ndryshëm, e kanë bazamentin tek populloria, tek vlera e vërtet e traditës të onë, shumë të pasur me këngën populore, këngën populore qytetare, këngën e vjetër, pasaj muzikën folklorike, sepse krejt janë ato të përbashkët dhe të gjitha e kanë vlerën e vetë, duke mos i nga të luar njërën e tjetër. Ashtu është, profesor. Profesori Bashkim Jashari ju dha një propozim që të shënohet edhe në nota, pra edhe në shënime, ashtu që jo vetëm rinia jonë, po edhe të huajt, ta mund të përcjellin, apo të studiojnë pak si më thelësisht këtë muzikë. Dhe që ka me ndoni ju për këtë propozim? Ky është propozim shumë e vendë, po pjesa më e madhe e këtyre këngëve që unë i kam interpretuar, ato janë të notarizuar, dhe të gjene në libra të ndryshme. Natyrisht, po të rria kësaj pune, kërkon pak për investim më shumë, se sa i përket aspektit profesional nuk e kam problem, se e kam, si që thamë profesor Bashkimi, e kam djarën të të cilë është koncert mjeshtër i Filharmonisë e Kosovës, dhe nuk e ka problem. Në shumicën e këngëve, dhe i vetë ka interpretuar me violin, me kitarë, me bas,
dhe mandolin gjithashtu. Unë nuk e kam problem, por duha pak një investim, një investim edhe i kohës, por edhe i mjetëve materiale, por do të bëhet, zhidja bëhet, dhe unë besoj që do të realizohet edhe këtë, sepse ajo që është shkruar mbetet, shkrimet mbesin, fjalët fluturojnë. Andaj gjithmonë mendohemi që vend të shkruar diçka, edhe propozimi bashkimit shoqëror profesorit ishte vetëm. Kjo është një porosie e shkurtër për Ministrinë e Kulturës, Ministrinë e Diasporës, një ashtu dhe për investitorët që dojnë në investu në kulturë. Profesor, edhe një herë, në emër tonin, gjithve këtu, në emër të rinis tonë, ju falënderit që keni ardhë të shpëndani kulturën, muzikat e vjetra qytetare në Diasporë. Ju falënderit për një pikë, më jam shumë i lumtur dhe shumë i gëzuar për organizimin e sotit. Ju falënderit. Bashkim Jashari, përgjec për kulturë në kuadrët të qendrës, si që më ndoni, është pa përshtypje kemi rreth ftesës apo rreth pjesëmarjes profesor Sedat Kuqit në këtë event sot? Po, unë mendoj që vetë pjesëmarja profesor Sedat Kuqit është një shembull shumë i mirë, për, sidomos për një mërbatën, për një pjesë të modhe edhe të muzicerëve të ri dhe të gjitha të ardashtët të muzikës shqiptare, të pasër shqiptare. Profesor Kuqi erdhi me një repertoar shumë të përzjedhur, i kishte përzjedhur të them disa nga pelat më të njohur të muzikës tonë popullore të jetës qytetare dhe i interpretoi me një mjeshtri shumë të mirë, mendoj. Gjatë kësaj në mbrëmje mund të themi këtij eventit, atëherë profesor Kuqi prezantoi një varg, domethënë të këngëve të ndryshme, të interpretuara në kohë të ndryshme dhe dha një shembull shumë të mirë se si do të kënduat konga e bukur qytetare, si është orkestruar ma herët, si ka tinguar ma herët, si duhet të orkestruat tash, si duhet të kënduat, edhe mendoj që është një shembull konkret sa i përket të muzicianëve të rinj, të cilët dëshirojnë të merren me muzikë, po ashtu edhe një shembull shumë i mirë për muzikologët e huaj, të cilët kanë shumë pak material edhe sa i përket muzikës me fund qytetare. Po pra, bashkim, kjo ishte edhe pyetja ime e ardhshme, pasi që në mërgat vinë shumë këngëtar të zhanëve të ndryshme, po nëse paku, apo hiq, ka ti hiq në këtë zhanë, si profesorit, si çka mund bëjmë edhe ma tepër që ta zhëmë kureshtjen të rinia jonë në mërgat për muzikat të tila? Po, shqeqonë në mendoj, rinia edhe publikët duhet të kultivohet me muzikën e vjetër qytetare, me muzikën e bukur qytetare, edhe me muzikën e bukur tonë popullore. Nuk kemi nevojë ne që të ofrojmë vetëm muzikën. Unë nuk jam asgjë kundër sa i përket muzikës tallava në atë aspektin, po muzika tallava duhet të interpretohet nga njerëzit që është muzikë që interpretojnë muzikën tallava. Muzika tallava është një muzikë improvisuar, që është muzikë e rombe edhe e ashkallime, që do të interpretojmë për bukuri, që do me gjithë ëndje, me gjithë që do ta ndëgjoj, dhe do të marr pjesë me një element tine, tiu, ose këtu në kodër të qendrës. Është dikush që ka me komësi rome apo ashkali dëshiron që të bërë një prezentim me muzikë të lava, është të hapur. Po unë mendoj edhe thamë qëto herë që ne shqiptarë nuk dim të bëjmë muzikën të lava. Ne dim të bëjmë vetë muzikën e pasër shqiptare, e ne duhet të koncentrojmë në këtë lëmë. Kjo muzikë e pasër shqiptare është bazamenti i muzikave shqiptare. Po, shqeqa, unë mendoj, ne s'ka kemi në pasoni më të modhë ne kemi në kulturë, në muzikë, si të mos. Unë e përdoj në arsim të nëshërë nëse 15 vite në Suedi, asë njëherë nuk më ka ra më në pyjtë dikush nga kolekte mi për Mozartën apo për Beethovenin. Këtër më kam pyjtë për muzikën tonë popullore, ritmet, melodia, qka është karakteristike, pse o kjo kështu, është aja dhe më thonë, na s'ka kemi diçka që në valon nga pjesët tjetër Evropës, që kemi shumë pasur, po si s'kemi punuar deri në nivel atë sa dohet. Unë jam shumë kritik të institucionet tona në Kosovë atje, se muzika e tillë, muzika qytetare, muzika e vërtet popullore, muzika folklorike, duhet një rritë në nivelin akademik në universitare. Jo të mbetër në mëshirën e amatorizmet. Tande edhe ishte knatësi të ndëgjën profesorin sot, me gjithë kë muzika të përzjedhëve. Unë edhe thash në fjallet tine ato se profesori kështë e bërë një përcjellë shumë të mirë edhe edhe është në sugjerim të vogën për arsye se unë si muzician që jemë vjallë me dhe Suedi jetëm shumë dinamike. Nëse dojmë një disa nga këto kanë profesori që i kanë përzjellë që ta interpretojmë nëse të fusëm një repertoar si ne, po ashtu edhe
edhe dison nga te kujta, ai është mirë që është video me ndëgju ose ndëgjimi, po është mirë të jetë edhe lokalizuar të ketë dota, që shumë shpejt të japon të mundshme, që në mujtë me marë dhe me përponu ato, në atë mënyrë të shpërndohet shumë anë. Ne këndëgjojmë, nuk e kemë probleme me zhjetë muzikë potnore, muzikë suedeze, muzikë qka të ushë, qka të jetë, muzikë shqiptare kemi shumë fështirë. Ne që jemi në këtë profesion me zhjetë shkruar të përpunuar. Në shemblë e marën, për shemblë akorde të Kosovë, so vite ka pas kongë që jenë po të përpunuar, muzikë e përpunuar, me vite të tona, zinë këtë në po kongë sërë. Që në këtë në të lezumë, i ka knuri, ku që i ka knuri, ku me marim, në po kërë. Bashkim si do këtë janë duke vazhdu festën jashtë. Ju faleminderit shumë për këtë intervistë të shkurtër. Shpresoj që do të takohemi prapë për intervista më të gjata. Faleminderit edhe ju urime për televizionin e rinj. Shpresoj që do të kemi bashkëpunim të mirëfillt në çështjet kulturore. Patjetër, faleminderit.